Diskutore. që kemi kaq kohë që ne si, si, si partijë demokratikët dhe si opozitë, që kemi drejtuar gishtin për që është e ne Mega afera e shekullit janë inceneratorët dhe pastaj sigurisht dhe portit dursit. Por inceneratorët, piks pari. Dhe në inceneratorët sigurisht që Arbena Metaj është një nga shtyllat kërësore, por mos arrojmë, koka e gjithë shkaje është Edi Rama. Dhe më falë, po shtoj këtu, që hmm. e kalon të kuptohet dhe vetë Ametaj në një nga intervjisat jo, e ti. Jo, kanë kalon të kuptohet, Ametaj e ka thënë eksaktësisht uh -huh. që asë një vendim të qeveris ka të katë drejtë aty, se kam qenëdojnë antarë kabineti, nuk mund të marë Ministri Finansave, gjitha vendimet, i inicion dhe i merë kërë Ministri. Atër, qëfar po të me do? Propositut. Pra, për thashun që koruptim, krim, inkriminim dhe propagandë. Këto dy, shtylla ka padur 10 vjetëri lindja. Kjo është arestimi, ose ky urdhër arresti, është tjesht një truk propagandistik i qeveris. E ka ruajtur, për i kaq kohësh se kanë tavë, ben ametajm, e kanë bëgati për ta fërguar, por e ruajtën, sepse e di që skandalit një pas një u plasi. Fërguar Skanda... dhe jo djegur? Ja, koma djegur, jo ja të arni për e bëjnë gati. Do të pojtë për ta, diegur, e, për ta se djegur, se po e kaloj pa, direkt ta e këtelbjot? Do të apërvëllojnë, sepse është kjo është vendim politik. Po ku është ku është çështja? E ruajtën por, kur të ketë një skandal. Ëh. Mm. Të qartë, të vetëdijshëm që qeveria e qeveritë e Ilindjes të Edi Ramës janë qeveritë që kanë patur skandale të një pasnjëshme, nuk kanë mundur as ju si gazetar, as komentuesit, as politikanët, as analistët, as kush, nuk kanë mundur të mbarojë analizat dhe komendit për i skandal, sepse fillon të i tjeti, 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 tjeti kapë të kapë të Dhe të vendishëm për batakun në cilin e kanë quar këtë shtet dhe pushtet, ata ruajtën për të eklipsuar një, një njarje. Ajo, aji imajji i shkopinjve të bezbolit të rahjet është për shdo shqiptar, për po dhe ndërkomtar, është fityra e këti shteti. Mm -hmm. Kjo është shteti, që shohin shqiptarë ditën e zgjedhjeve, ai shtet me ata shkopinj dhe me dhe me para, ai shtet është sot. Dhe duke qenë se pas këtyre ngjarjeve është imazhi, reputacioni i qeverisë është në fund, ata truku propagandistik që fuga mban gjithmonë në xhep është arresti. Benametaj do ket të ketë të tjerë me radh, pastë dhe për të mbuluar dhe për të eklipsuar këto loj skandalish. Mm -hmm. Jo se Arben Ametaj, është i pafajshëm, pa diskutim, të gjithë janë të fajshëm, por kryefajtori, aty është Edi Rama. Kjo është e gjitha, po, që është i Arben Ametaj. Ametaj, i cili uh, dikaj shumë, ose ne pretendojmë që sh...